Drita e Krishtit të ringjallur trokitje mes natën e kaluar ashtu si në të gjithë botën edhe në kishat katolike të vendit tonë ku besimtarët përjetuan momentin e ringjalljes së shpresës për botën. Në Shkodër, arqipeshvi Angelo Masafra veç të tjerash u lut për përfundimin e luftës së Rusisë në Ukrainë. Drita e Krishtit ndërsoft gjithmonë jetën tonë, jetën e të gjithëve që kanë nevojë për të qenë ndërsuar. Rusët ka nevojë që t'je ndërshuar nga drita e Krishtit. Me qirin të lutjes në duar që simbolizojnë dritën e përjetshme të krishterët në lezh, kanë kremtuar Pashkët. Qindra besimtari u bashkuan meshes të shenjë të vigjiljes së kësaj feste, e cila u mbajt në katedralin e Shën Nikolit. Në fjallin e ti për e besimtarve i pesh videoqezës e lejës Otavio Vitale, vuri theksin të klufta në Ukrajin, duke deklaruar se largimi njerëzimit nga rruga e Zotit po sjell gjithë një më shumë gjëra negative. Edhe në Puk, qindra besimtar murën dritën e Krishtit, simbolike shpresës për jetën, teksa u lutën për më shumë mirësi dhe e qetësi. Dom Zef Marku vuri theksin të kërcenimi shëqëris nga triumfi anti-vlera dhe mbi vlerat, fryti mungesës së besimit dhe frigës ndaj Zotit. Krucioni sot apo vlerë, për fat keq, për mirim të popullit, që ti sot s'mune, sa të javë, sa të ishtë në rrugë, si të si tje, ti s'mune të nërmar një vend pune, pa e pa dhe shka hona ndurë mbi dorë. Besimtarët e krishterë të Durrësit pritën në ringjalljen që simbolizojnë Pashkët në kishën e Shën Domenikut. Mesha e shenjtë u mbajt nga Art Bernard Crown, i cili përcolli mesazhin për forcën që duhet të gjejnë në vetvete besimtarët për të përballuar zhgënjimin dhe për të rifituar paqen e brendshme. Në Gjirokastër, drita e Krishtit trokiti në zemrën e besimtarve të cilët e morën atë si shenjë mirësie drejt banesës së tyre, teksa u lutën për më shumë paqe, mirësie, mirëqenje, larg luftrave. Edhe në kishën Zoja e Papërlyeme të Fierit, besimtarët e krishterë përjetuan Pashkët si një fillim i ri. Don Francisco Marco i ftoi besimtarët që të udhëheqeshin nga shembulli i hyjt që u sakrifikua për një botë më të mirë. Pashkët është një nga kremtimet më të mëdha të besimit katolik. Besimtarët risjellin në vëmendje ngjarjen e madhe të ringjalljes së Jezusit, 3 ditë pas vdekjes së tij në kryq.